Në kuadër të aktiviteteve kontrolluese që në kontinuitet I realizon sektori I punëve të brendshme të TOV, me qëllim të identifikimit, kapjes dhe sankcionimit të shtetaseve të huaja të cilat ilegalisht qëndrojnë në vendin ton apo keq përdoren qëndrimet e tyre turistike duke u kyçur në vende të ndryshme pune në mënyrë ilegale, gjatë vitit që e lan pas janë realizuar 24 aksione policore nëpër objektet hoteliere në regionin e Pollogut. Aksionet e këtilla realizohen duke marrë përballë edhe dyshimet se persona të caktuar janë të involvuar edhe në tregti me qenie njerëzore dhe lloje të tjera të kriminalitetit. Nga ky nivel bëjnë të ditur se gjatë vitit që e lan pas janë kapur 68 shtetase të huaja, të cilat në të shumtën e rasteve kanë keq përdorur qëndrimin e tyre turistik duke qëndruar këtu në kundërshtim me qëllimin bazë. I madh mbetet edhe numri I vajzave nga Maqedonia të cilat tashmë fillojnë punën nëpër klube të ndryshme nate. 36 nga shtetaset e huaja kanë qenë nga Shqipëria, 16 nga Serbia, 6 nga Bullgaria, 6 nga Kosova, 2 nga Bosna e Hercegovina, 1 nga Malizi dhe 1 nga Slovenia. Bëhet fjalë për femra të moshës prej 19 deri më 40 vjeçe, të cilat nëpër klube nate I kanë dëfryer mysafirët duke kënduar, vallëzuar apo duke ju ofruar shërbime të tjera, varësisht nga marrëveshja me pronarët. Të njëjtat me të rënë në duart e policisë janë deportuar për në shtetet e tyre am, ndërsa paraprakisht kanë marrë ndalesë gjyqësore dhe kanë paguar gjoba materiale. Gjatë vitit që e lan pas janë kapur edhe 143 të ashtu quajtur migrant ekonomik. 127 prej tyre kanë qenë nga Shqipëria dhe në kohën që janë intervistuar nga policia kanë deklaruar se kanë ardhur në Maqedoni për të siguruar kafshatën e gojës. Një ka qenë nga Kosova, një nga Serbia, një nga Slovenia si dhe një nga Turqia. Edhe këta në të shumtën e rasteve nuk e kanë paraqitur qëndrimin e tyre në shtetin ton. Disa prej tyre nuk kanë poseduar asnjë lloj dokumentacioni për identifikim, të tjerët kanë hyrë në mënyrë ilegale dhe kanë punuar si punëtor krahu për nga një pagë ditore, e cila është shumë më e ulët se ato që kërkojnë punëtorët e vendit. Pas arrestimit, ata janë ballafaquar me atë që e parashikon ligji për migrantët, ndërsa më pas janë deportuar për në vendet nga kanë ardhur. Migrantët e këtill e kanë sezonin zakonisht në pranverë dhe gjatë muajve të verës.